Kompjuteri. Punoj, Rozeta Kuka, Paula Sima. Kompjuteri. Kompjuteri është një pajisje elektronike që ruan dhe përpunon të dhënat. Si pas një liste udhëzuese, kompjuter quajmë një mekanizëm të i cili transporton tjetrën, një njësi në një tjetër, ose krijon një njësi të re. Funksionaliteti i kompjuterit është rezultat i një kombinimi të mirë fillt efektive në mes të një elementi softorik dhe harmonik. Kompjuteri hasën në mallësi dhe fuqi të mëlla, duke filluar nga subjekt kompjuterit që i përdor ushtria ose NASA, pastaj kompjuterit personal të cilet na rrethojnë vazhdimisht, e deri të kompjuterit e dorës që janë sa mallësia e një çokolate. Aftësitë e PC-së kanë ndryshuar në mas të madhe për prezantimit të kompjuterve elektronik. Në vitit 1970, njerëzit në institucione akademike ose hulumtuese kishin mundësinë për përdorim personal të sistemit kompjuterik në një mënyrë interaktive për kohë të zgjeruar. Megjithëse këto sisteme do të kishin qenë shumë të shtrenjta për qenë pronjë e një personi të vetëm. Prezantimi mikroprocesorit, një chip i vetëm me gjithë qarkullimin që më parë okuponte kabinetet të mëlla, çoi në përhapjen e kompjuterëve personal rreth vitit 1975. Kompjuterët e hershëm personal në përgjithësi të quajtur mikrokompjuter shiteshin shpesh në formë të electronic kit dhe në volume të limituara dhe ishin në interes kryesisht të bobistëve dhe teknikëve. Programi minimal bëhej nga çelësat me levë dhe informacioni u mundësuan nga indikatorët e panelit kryesor. Përdorimi praktikal kërkon të mjete të jashme si tastiera, terminale kompjuterike, diskeve dhe printereve. Me 1977, kompjuter të mbledhur dhe përgatitur në treg të gjerë lejuan një numër më të madh njerëzish të përdorin kompjuter, duke u fokusuar më shumë në aplikacione softuerik dhe më pak në zhvillimin e hardwareve procesorik. Ekranet të sheshtë. Këto janë ekranet me të cilet janë pajisur të gjithë laptopet për gjithë e më shumë edhe kompjuterat e zakonshëm. Përveç se të kompjuterat, ekranet të sheshtë mund të keni parë edhe tek televizorët që i quajmë shkurt plazma. Në fakt, plazëm është emri njërës nga dy teknologjit më të sukseshme në prodhimin e ekraneve të sheshtë, plazma dhe LCD. Teknologjia plazma e shfaq shpamjen në saj të ndryqimit të çliruar nga gacmimi një gazi dhe është shumë e përshtatshme për ekrane me përmasa të mëdha. Ndërsa në mas të parimit të punës së teknologjisë LCD janë dy pllaka paralele brenda ekranit të orientuara me një këng 90 gradë ndaj njëra tjetrës, të cilat e polarizojnë ditën para horizontalisht dhe e dyta vertikalisht. Midis tyre ndodhet një lëngë, molekulat e të cilet kanë vetin të orientohen në praninë e një tensioni elektrik. Pa praninë e tensionit, drita nuk depërton dot të dyja pllaka, ndërsa kur tensioni është prezent, molekulat e lëngut orientohen sipas fushës elektronike, duke kanalizuar dritën nëpër pikselat e përmendur më lart. Ekranet LCD. Në këto ekrane imazhi krijohet në këtë mënyrë drita krijuar nga tubat me gazin e lartë përmendur është dritë e bardhë. Kur drita është e bardhë, do të thotë që gjithë spektri i dritës është prezent. Drita përbëhet nga ngjyra të ndryshme, të cilat kanë një gjatësi vale të ndryshme dhe në varësi të intensitetit të këtyre valve krijohen ngjyra të ndryshme. Në teknologjinë TV dhe PC ngjyrat riprodhohen nga tre ngjyra bazë: e kuqe, blu dhe jeshile. Në bazë të intensitetit të këtyre tre ngjyrave krijohen të gjitha ngjyrat e tjera. Të themi si tek përzierja tre lapsave me ngjyra të ndryshme në letër të bardhë. Drita bardhë krijohet atëherë kur të tre ngjyrat bazë, e kuqe, jeshile dhe blu, RGB anglisht, janë të barabartë në intensitet. Në ekranet LCD ndodh ky fenomen. Kur në qelizat e ekranit zbatohet një tension i caktuar, atëherë këto qeliza krijojnë një rrjet ose pengesë për dritë me gjatësi vale të caktuar dhe lejon dritë me gjatësi vale tjetër të caktuar dhe kështu nga kombinimi i këtyre intensiteteve të dritave përftohen ngjyrat në ekran. Që do të thotë që kur lejojmë një gjatësi vale dhe e pengojmë një tjetër dhe në pranitë dritës të bardhë përftojmë me ngjyrën e duhur. Disa nga parametrat më të rëndësishëm të ekraneve.
pjesë përbërëse të kompjutrit, tastiera dhe miu, janë ndryshe pajisje që kushdo i ka të qarta. Me gjitha të, po themi shkurtimisht disa fjalë rreth tyre. Tastiera moderne janë të orientuara drejt qëllimit të përdorimit. Kështu, një tastier për multimedia afron lehtësisht një në ekzekutimin e komandateve për dëgjimin e muzikës. Një tastier për internetin zakonisht nga pajisje shënuese. Pjesa më e madhe e mausës sot janë mause optik. Mund të quhet se bashkë pajisjet të kompjuterit janë ato pajisje që na mundësojnë dëgjimin e tingujve me zë të lartë apo kufje përmes mikrofonit, në ndritjen e paragrafit të vësipër, kotit e zërit dhe kufjet janë pajisje dalse, ndërsa mikrofoni pajisje hyrëse, printer, pajisje me anë të cilave ju mundeni përkatësisht të prit materiale që keni në kompjuter, materiale të ndryshme si dokumente apo fotografi të komunikimit dhe në internetin me figur apo të bëni foto kamera në kamera, cilat për tyre janë pajisje hyrëse dhe dalse. Pjesë përbërëse të kompjutrit, kasa, është koti metalike dhe plastike, ku ndodhen pjesët e brendshme të kompjutrit. Kasa zgjidhet në varësi të përmasave, duhet shikuar nëse ofron hapësirën e nevojshme për të gjitha pajisjet e brendshme që duam të kemi në kompjuter dhe shijeve estetike personale. Mainboard, njëtë edhe similar board edhe system board. Ndodhet në njërën anë të kasës dhe ka formë drejtkëndshme me përmasa që varion sipas firmave. Mbi këtë pllakë të holl plastike të dizenjuar me çarqe vendosen ose lidhen kablo. Të gjitha pajisjet të kompjuterit, si gjitha pjesët e brendshme të kompjuterit edhe motherboardi e merr rrymën elektrike nga ushqyesi përmes një fishe dhe ja shpërndan ato pajisjeve të tjera që montohen në board. Kuptohet se ky është bordi kryesor dhe pa të s'ka kuptim të funksionojë në kompjuter. Memorie është fjala më e përgjithshme për të treguar të gjitha pjesët që shërbejnë për ruajtjen e informacioneve. Në fillim tek tabela parametrave në vend të fjalës memorie shkruhet RAM dhe zakonisht është pikërisht RAM-i që nënkuptohet në botën e kompjuterëve sa herë përmendet memoria kompjuterit. Edhe pse siç do të shojmë më vonë, ka shumë pajisje që klasifikohen si lloje memoriash. Random access memory, që do të thot memorie me kapje të rastit. Memorie me kapje të rastit, kuptojmë që çdo qelizë në këtë memorie mund të kapet në të njëjtën kohë të një qelizë tjetër çfarëdo. Dhe adresimi i tij është unik dhe mund të kapet në çdo moment pa një rrallë të caktuar. Është memorie e cila përdoret për të ngarkuar fillimisht sistemin, programet dhe të dhënat që janë në përpunim, gjë e cila ndodh më një herë pasi ndizet kompjuteri. Kjo memorie është memoria bazë e sistemit. Ajo ruan informacionin vetëm kur është ndezur kompjuteri dhe i humb ato pasifiket. Fotot e kompjuterit. Faleminderit.